Po atëherë ne jemi nuk e di nëse po dëgjohem, pra po shkojmë Mitrovicën pra. Të shumë edhe te ky autobuzi fundit ja është i mbushur me njerëz, ne do të provojmë të marrim edhe mendime të qytetarëve. Përshëndetje, i nderuar. Përshëndetje. A mund të shumë prezantosh më shumë? Po, Elmer Roma e Prokozit. Po, keni vendosur të thotë sot mi u bashku marshit për po, po. I shkrarët e UÇK-s. Po, gjithë bashkum ton kemi shku ashtu. Si e vlerësoni këtë marsh? Na lësoj për me kon mirë. Së gjikota atje, e specialja e ka bo bërdla kret, na përmënuëm sa ma mirë me shku, që edhe pësusin e kemë tu. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Në të rëgën e arsujem se këni pëndu? Arsuja sotit është të marshujem për drejtësi, të bëhet një drejtësi në gjikota në Hogës për arsuja se kriminellet, të cilët kanë bërë krime dhe masakra në për Kosovë, në popullin shqiptar, në gjendë të lirë në për Serbi, besa në për Kosovë, disa, ata që kanë luftu për lirin dhe pavarësinë e Kosovës dhe të neve të gjithë shqiptarve, sot përmbohen pa drejtësisht në gjykatën e Hogës dhe për pritet që të jetë gjykimi të jetë fillën nesër. Pra ndaj presim nga gjykata Hogës që ata të shpollën pa fajshëm dhe jënë pa fajshëm dhe të jënë pa fajshëm i presim të lirë të vinë Kosovë. Shikimi po gjatë kësaj kohë procesin që ka shku? Po procesi është i pa drejt. Pikë sporim me nejt, qëllimtore thonë, dy vite son hog, pa mor asë një herë në pyytje, dhe më thonë që procesi është i pa drejt. Mohën atje dolin dhe dëshmitort, asë ku në bët nuk merën njerëzit më burguës, e pastaj më gjinë dëshmitort, vetëm të këta qëllimtore të ndurë kjo. Ka qenë dhe një shtyseve arsia që dy prej i shkrerve të UÇK-s që për gjemë dhe në hagë janë vinë pikrësht nga vendi Iskënderaj? Ju. Pjetër Shola nuk është... Jo, Pjetër Shola nuk është Iskënderojt. Ne jemi për gjithë. Edhe ai tjetëri, ai Coli, komandant Coli, nuk është Iskënderojt. Ne jemi për gjithë shlinimtorët që të liruen sa ma por nga qikota Hogës dhe të vinë të familjet të tyre, të vinë të popullota e Kosovës. Janë shlinimtorë, dhe të mbesin shlinimtorë dhe presim të jenë të lirë nga qikota Hogës. Shumë faleminderit. Pra ne nëse mundemi edhe pse këtu e kemi pak pa mundë për shkak që po shohim që janë shumë qytetar të marrin mendime edhe të qytetarëve të tjerë. Pra po shohim na em që ka qytetar të gjitha moshave që janë bashkuar, që pritet i bashkohen marshit, i cili pritet të fillojë në orën 14 në Prishtinë. Të përshëndetje i nderuar. Përshëndetje. A mundesh më na prezantosh fillimisht? Shpend Reza. Po, sot pra keni vendosur që më bashku marshit? Po, është vërtet, sot kemi vendosur me ju bashku marshit të UÇK-s. Arsyeja? Arsyeja e se përmohën të pa drejt, dhe më thonë nga gjykata e Hakës. Ata janë shlirimtarë dhe për neve dhe të mbesin shlirimtarë. Gjitha. Shumë falim dhe. Po, pra na jenë përshuajme dhe qëtëtarë të cilët janë veshur me bluzat të cilat shkruhet që Liria ka emër, po përshuajme këtu pra dhe qëtëtarë të tjetë të cilët do i marim edhe do i pysim. Përshëndetje, Zoj? Përshëndetje, më falë se kam emocion. Kje emocione? Po. Për falin. Po. Ti keni parë gjatë saj kohë të procesin? A është më emocion edhe ndoshta diçka? Unë tregova, më falë se kam emocion edhe s'punë. Jo. Përshëndetje, i nderuar. Përshëndetje. Po thera po na tregoni pse keni vendosur një ulë bashku marshit? Kena vendosur për arsye se mendojmë se ai proces është i padrejtë edhe po shkojmë në mbrojtjen e drejtësisë. Si rëmëtore. A më ndëni që është vanu këj ma shë zdash më herët së t'japi më shumë për kraj i shkrelve t'u që kësë? Ndo është që u vanu, mjë për s'ka posër e në nësim. Që që keni pa gjatë saj kohër dhe sesi që shka shku për... është i pa drejtë, është i pa drejtë, për zisik është i pa drejtë. Kësë. Atëherë na jem, po ju lëm pra me pamje këtu, ne ta shpritet që të nisim edhe të vazhdojmë për në Prishtinë, atje pra ku niset edhe, pritet të filloj edhe marshi në mbështetje të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Po ju lëm me pamje na jem. Se kem radio televizionin mbrata kem. Det na thoin tas punën. Po, mundemi me. Po, mundemi me. Po, okay.
Apo të një marrë dhe ju të të? Pra vazhdojmë t'jemi me pamje të drejt për drejta nga njëri prej autobusve cili kam ledhur qytetar nga komuna Skënderajt për të sjellur kështu të njëjtit në sheshën e kryeqytetit, ku dhe pritet të zhvillohet marshi protestues me fillim nga ora 14. Ashtu si që mësuam nga gazetaria Viola, pra kanë qenë rreth 20 autobusë të cilët janë nisur në drejtim të Prishtinës. Ndërka që përveç komunës Skënderajt, ekipi Kanal 10 po qëndron edhe në komunën e Mitrovicës, sigurisht edhe nga kjo komunë do të vinë qytetarë dhe të bashkohen në këtij marshi protestues. Dhe siç po shihet, pra edhe nga pamja ku ndodhet Bleona Dallaveraj, edhe aty duket interesimi i madh i qytetarëve për të marshuar fillimisht drejt Prishtinës, më pastaj për të marshuar në sheshet e kryeqytetit. Mirë po, pa humbur kohë, pra po ja kaloj linjen Bleonës për të sjell atmosferën nga Mitrovica atje dhe disponimin e qytetarëve për të shprehur edhe njëherë pra për krajën e tyre të fuqishme për krajët e UÇK-s dhe luftën e drejtës çlirimtare të Kosovës. Bleon, linja për ty.